أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل معروفة ببذل الجميل وكف الأذى. أشد الجهاد جهاد الهوى وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق ذي الفضل. Të pakt prej nesh janë ata të cilët jetën e tyre e rregullojnë me islam. Pra të pakt jemi ata të cilët jetën tonë e rregullojnë me mësimet e dinit islam. E bëjmë jetën tonë ashtu si na vijnë kushtet. Dhe çka mujmë prej islamit e bëjmë. Pra nuk është islami ai primari që duhet jetë udhërfysi jonë për gjithë shka në jetën tonë, familje, në punë, shkollë, në jetën përgjithësi. Nuk po e themi këta që gjithë mojmë neve të sulmojmë dikon, apo të kritikojmë, sikur s'kemi shka me të regu për islamit, jo kemi plot. Po e të regojmë një realitet në cilin po jetojmë ne. Të pakt jemi na ata që dasmat i bëjmë si pas islamit, synetit si pas islamit, ahengët tona si pas islamit. Ato vetë po e vrejmë. Ato vetë po e vrejmë. Dhe prej shumë gjërave që neve na ka dalë dorës dhe nuk shkojmë si pas islamit, është një çështje cilën e kërkon islami. Por neve nuk jemi të i përmbajt asaj. Ajo temë e sotit është si që shtohet ummeti Muhammedit alayhi salatu wassalam. Sepse Allahu Gjellëshanu dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam kërkojnë prej nesh kemi të fort. Dhe një popull i vogël nuk mund tjetë i fort. Sepse një popull për të qenë i fort duhet pas kuadra në gjitha sferat e jetës. Por ku s'ka njerëz, normal që nuk ka dhe kuadrë. Prandaj ummetit Muhammedit alayhi salatu wassalam me këtë kërkesë që kërkohet shtohet, ka për qëllim që në ushtri të komplet ushtar, o ushtarak. Në mjekësi të plot këtë doktor, në mësim të këtë plot mësues, e në gjitha sferat tjera të cilat jetës ne i kemi. Por kur neve ndalemi dhe mendojmë na të thonë çka tjerë na gatujnë e ne i ham, atëre maza ma keq për neve. Planifikimi familjar, e aty vinë njerëz të mençëm nga perëndimi e nga mos, dhe vinë me projekte të ndryshme duke na thonë neve se shtimi i popullsisë po e shton varfnin. Sikur t'jeni ma pak, kishit mërnu ma mirë. Ju njeni shumë edhe po hekni shumë. Edhe çka me bo? Atëre duhet i përmbami projekteve tyre. Një, eventualisht dy, njetën tonë t'i kesh. Një, eventualisht dy, një djalë, hajde edhe një edhe një vajzë. Kjo është ka da na bi neve kënej. Kurse nëse e marim neve dhe shkojmë ka ata, ti shofim projektet e tyre, gjithë shka të ta është, sa ma shumë me bo fmi. Po pse atje me bo fmi, këtë botë këne me nalë? Sepse ata po i tutën të ardhmës. Sepse ata po i tutën të ardhmës. Një prej shkaqeve të luftës që Miloševiqi ja bëri Kosovës, ka qenë edhe kjo. Se shqiptarët luftën e dytë botërore në Kosovë, apo të flasim kështu, muslimanët përgjithësi në Kosovë, ishin diku 500.000 vetë. Dhe për 50 vjetë, 40-50 vjetë, ata gati e mrinë 2 milionshin. Po dhe 50 tjera nëse kish vazhdu qështu, që s'është vazhdu,
A e ka pa që sërt shkijet do t'jetë shimpakic në këtë vend. Sepse si pas gjitha statistikave tregojnë se të ne lind një qytet në vit, kurse të ta vdes një qytet në vit. Pra logaritni, 35.000 të ne lindin, shtohëm, kurse 30.000 të ta vdesin. Shkojnë minus, plus, minus. Dhe nuk është e rastit ajo luft, ajo shfarosje, ajo gjenocid që ja bon popullit tonë. Dhe vetëmja armë që e kishim neve për t'i luftu ata, ishte lindja e nënave tona gjithë këtyre evlatëve këtij vendi. Pra ishte shtimi. Sa do që na përzun për Turqi e për Evropë, prap shumë për ta metëm këtu. Që do të thotë kjo se e mira e shtimit fshefët në këtë, që dhe armikt na sulmojnë pikrish në këtë pikë. Se ti kur t'je pak, normal që s'ke edhe forcë. Për neve të kthehemi si Islami e shëroi një gjatë të tillë. Ne gjithë e dim se mi prej një mashkulli dhe një femre. Dhe nuk paramendohet njerëzimi të zhvillohet, rritet pak ta dy, mashkulli dhe femra. Dhe është shumë naive, pra ngone këta, është shumë naive që në mesin e popullit ton ka tillë që nuk i dojnë femrat. Po sikur mos t'ishin nona tona, a do t'ishim na këtu? Kush kish më na bën neve? Kush kish më na bën neve? Si mendohet që një shoqëri të ketë vetë mashkuj, e hiç mos ketë femra? Por kur lind djali, kjo është mentaliteti jon. Krejt gëzohen, mulet tuponat. Por kur lind vajza, mundohet ta fshef ata, sa më shumë. Dhe kur e uran, dhe i thu për hajrë kjo e vlat, si me zart ta kthen. Po mi pas qëllu djali shtranu krejt. Po mirë, që kur t'ishim krejt djem, pra po kthejmi të ajo, ka do të shkëshim. Të martoheshim me slave, se në femra s'kemi. Andaj një masakër e shekullit 20 dhe 21, në popullin ton, ka fillu të bëhet. E ma herët e popujt tjerë. Ajo është masakra e abortimeve. Që në botë, mësë shumë të krimet që bëhen për fëmijë që nuk kanë pa dritën ala. Kër i dëgjojmë shifrat, na trishtojnë. 200 dhe 300 milion abortime në vit bëhen. Vrasje. Ajo është krim. Ajo është krim. Po ma parasysh se ka pa dritën, apo nuk e ka pa dritën. E një gjë e tillë po vjen edhe tek ne. E arsyet janë dy ato. E para, po folim tek ne këtu, planifikimi familjar. I ka një edhe shqiptarit në kry, planifikoj familjen. I ka 3, dhe ku po mbetet me të 4-tin, po shkon po e nxjerr se ç'është miritun e këta. Pra e para, është friga për si mi ushqy ata. E kjo vjen si rezultati asaj se shqiptarët janë kanë ikë pifejës dhe kanë harru se aj edhe këtë që ka vinë pas ti, edhe kafshë që rrëthojnë ata, e kanë të garantuar riskin prej anës Allahu Gjellëshanuhu. Dhe s'ka nevoj mja bajt gajlaj ati që vjen pas, e as atyre kafshët që jenë për rreth. E këto të ta shofim ma vonë, se si Allahu Gjellëshanuhu për gjithë ka garantu riskun. Dhe e dyta që e bëjnë këtë krim, është kur e shef këto far aparaturat e reja të mjekësisë dhe shkencat që është zhvillu, vese në thëjmë elhamdulillah, shpesh herë po duhet me thonë mami mos t'ishin kanë. Po shkojnë dhe përja qetë se është femër. Edhe ato hiqe. Pra dy që i bëjnë këto, në emën të planifikimit familjar, friga se si t'i risun ata, dhe e dyta, kur e shef që është vajzë, ndërmer hapat të tillë. Por, jo çdo herë kërkohet prej nesh, me çdo kush neve shtohemi. Në Islam dy gjëra duhet të shkojnë paralel. Shtohemi dhe të edukojmë. Po fatkeqësisht ka të bëjmë që disa
prej atyre që ka kemi neve në shoqërinë tonë, vallahi s'duhet mi martu hiç. Ai nuk është tërbije vetë. Si mund ai të bën tërbije dikon pas? Pra po i bjerë shoqërisë një ngarkesë tjetër. Boll të këqi. Po edhe ky keq ku po i bën do të këqi tjerë, kjo shoqëri me nime po jetë mrapa. Por ligjet e Allahu xhelle shanuhu prap ndryshojnë edhe këtu. Siç thotë edhe popullit e ne, prej Skenderit del Beteri, prej Beterit del Skenderi. Jo çdo herë dalin tillë. Për ato edhe Islami kërkon shtim, pra kuantitet dhe kvalitet, numër dhe kvalitet. Çtomi, po bashkarisht bashkë me këtë vi, shkojmë edhe me edukatën. Aja është edukata, pra që kemi për qëllim neve këtu të shkojmë me dinin, me fenë e Allahu xhelle shanuhu. Por, jo çdo herë ai që mbjell duhet të jetë mjeshtër. Jo, ai që mbjell duhet të jetë mjeshtër, po duhet të këshyrish edhe vendin ku po mbjellesh. Ajo është femra. Nuk shkon njeri në moçal me mjell grun. As kolomoç, sa ty prishet. Nuk shkon njeri në shkretin me mjell kolomoç apo grun, po duhet me ditë ku me mjell. Ajo është femra. Prandaj njeri o gjën e parë që e bën kur të mjell dikoj këshyr tokën a është e mirë. A i vjen uja, si vjena, punët e bujqve që janë. E këtu është me të vërtet një problem i madh. Sepse njeri ju pe atë qëtë shpisë të ti një temel. A i temel duhet jetë i fort, sepse mbi ta ditë do ndërtosh. E ndërtimi mbi ta është fëmit, e vlatë që e shojnë dritën. E burin shpinë e vetë, është si hamalli, këtu merë diçka atje, ma pak shpirë se sa aty. Dhe gjithë kone ti e ka angazhime, jashtë. E së do mos populli jonë, në gërbet e të shkepën ane. E një temel i prisht, shka mund të presish prej ti? Të mbanë diçka? Wallahi është problem. E temeli më i shnosh, kur ja qëtë diku shpiz vend, është aja shka ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam. Gruaja martohet për 4 gjëra. Bukurinë e saj, prejardhjen e saj, pasurinë e saj, dinin e saj. Ka thonë pejgamberi alayhi salam, zgjidha ato që ka din, do të fitosh. E kush është ajo që ka din? Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, a doni t'ju tregoj për thesarin e njeriut? Një njeri nëse është, ka një thesar. A doni t'ju tregojmë për thesarin e një njeriut? Sahabët tunët kanë qenë të nin, nga haki, nga e mira. Bela, i kanë thonë Rasulullah. Po, ja Rasulullah. Ka thonë gruaja e mirë. Nëse e shikon të knaq, nëse urdhënon, dëgjon. Dhe nëse ti nuk je në shtëpi, ajo e ruan veten e saj. Ky është temeli. Nëse e shikon të knaq, nëse urdhëron, dëgjon. Dhe nëse nuk je në shtëpi, ajo e ruan derin e vet. Ky është ky temel cilin e kërkon Islami. Ky është temeli i cili duhet ta kërkojmë gjithë. Dhe jo çdo kund ta ndërtojmë shtëpinë, jo çdo kund mbjellim, sepse s'kemë korr mirë. Pra, kusht për të ndërtuar diçka është që neve të qesim temelin e fortë. E pejgamberi alayhi salatu wassalam tash po I kthehemi temës. Pasi që temelin e kemi për të mbjell dhe për të shtu, për të prodhu, pejgamberi alayhi salatu wassalam kështu neve na udhëzon. Tanakahu tanasalu fa inni mubahin bikum al-umama yawm al-qiyamah. Martohuni, shtohuni, se unë thot jam krenar dhe I mburshëm me ju para popujve në ditën e gjykimit. Martohuni, shtohuni. Po shikoni, e para është martohuni. Po su martove, kjo e dyta zbjerë.
nuk të kap, leje. Këshyre të parën realizoje. Bashkë me çfarë temeli po qetë. Ja qitë temelin, shtohuni. Dhe më shumë të thot pejgamberi alayhi salatu vesselam, që do t'jenë xhenet, do t'jenë prej ummetit tim. Më shumë të që do t'jenë xhenet, do t'jenë prej ummetit Muhamedit alayhi salam, sepse ata janë shumë. E hadithet të tjera të pejgamberit alayhi salatu vesselam. Po gjithashtu që në këshillon pejgamberi alayhi salatu vesselam kur zgjedhin për martesë, është edhe kjo të zawwajul wadud al walud, fa inni mukathirun bikum yawm al qiyamah. Martojeni atë femër që është e dashur, dhe që lind, se unë thot mburën me ju në ditën e gjykimit para popujve. Pra një femër që është e dashur, edhe që lind. Nuk ka kërku pejgamberi alayhi salatu vesselam prej nesh, ti kryjmë veç epshët tona, dhe ta elam një dityrë tonën që kemi në tokë, ta mbushim këtë tokë. Po problemi që gjithmonë të riski. Që ju thamë se do të kthehemi neve pikrisht aty. Sepse Allahu xhalla shanuhu jo vesh neve, po dhe kafshë cilat i shohim neve, pa kur far planifikimi jetojnë. A i shohim shpend. Qohen sabah, ose bin mbrëmje, kur gjë nuk kanë mas vetit. Sabah, mashallah, me sabah, ku del. Riski Allahu xhalla shanuhu gjithka. Po e shpend, a i duhet vdes para neve. A i duhet mos mi bot vëzhlit hiq. Sepse s'ka kur gjo për mas. As akrabat që i rinë mrapa, as hiq, nëse nuk i rria i vet, me i dalë zot, kur kush nuk i del. A i duhet më trenu kret. Me vdek nap dikush prej nesh, nëse lom jetima mrapa, pikëshyr dikush. Në akrabat, familje. Ajo duhet më tut ma shumë. Po me gjithat për e zhvillon jetër. Dhe llojet e shpenzve për shohin gjithë kanë met. Edhe të kafshëve plot, pa kur far planifikimi. Pse? A thua ato janë më të bindshme se ne ndaj Allahu xhalla shanuhu? Po desa e vazhdojnë jetën e tyre kështu po. Dhe nuk ka gjën në tokë që nuk i bindet Allahu xhalla shanuhu. Nuk ka. Dhe mas tepërmi që nuk i bindet, është njeriu. Dhe mas tepërmi që kundërshton, është njeriu. Edhe pse Allahu xhalla shanuhu ja ka sjell garancat për me zhvillu jetën e tij, ai mas shumë ti kahet. Ai mas shumë ti tutet. Ai mas shumë ti ka mas pak ti ka besim te Allahu xhalla shanuhu se të gjithë tjerët. Dëgjoni Allahu xhalla shanuhu në mënyrë që shërojmë zemrat tona dhe mendjet tona. Sepse njeriu smuhet. Smuhet vetvetiu dhe smuhet nga rrethi. Edhe infektohet. Me lloj idena. Ato që thamë të perëndimit, po tash i kemi edhe brenda, s'ka nevojë më nar për jashtë më. Se tash i kanë bot vet këtu, shejtanu ya'idukumul faqr. Se thot Allahu xhalla shanu, shejtani ju premton fukarallëk. Runu se s'keni me pas katastrofë, sa më shumë e vlad mazi. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq. Mos i mbytni fëmijët e juaj nga friga se ata, nga friga e fukarallëkit. Nahnu narzuquhum wa iyyakum. Ne i furnizojmë ata dhe ju. E arabët e kanë pas për tradit, kur i bonin 3, 4, 5 fëmijë, 6, merrin e mysnin nga një. Sa te s'ka pas abortim. S'kan ditë shme ba. E merrin e mysnin një. E thëshim bol, 4, 3, 5 shtu, sepse ma shumë që shtohen, ma keq për një. Pra, këto e kanë ba. Me ato kushtet e tyre, kurse sot po e bën ndryshe. Wala taqtulu auladakum min imlaq. Mos i mbytni ajet tjetër. Mos i mbytni e vllatë juaj për fukarallëk. Nahnu narzuqukum wa iyahum. E para ke ne ju furnizojmë ata dhe ju, tash ne ju furnizojmë juve edhe ata. Çish do ne të shkon mendja? Allahu xhalla shanu furnizues është i atyre dhe neve, i neve dhe i atyre. Por shkojmë edhe më larg. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Dhe nuk ka kafshë në tokë vetëm se ajo ka riskun te Allahu xhalla shanuhu. Garancë.
Po frikohesh për fjalës Allahu xhalla shanu, prap masi po dëgjon këto po tutesh. Dëgjoj jetin tjetër. Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmilu rizqaha. Dhe sa kafsh ka që nuk kanë mapa vetit nga furnizimi. I përmend në shpend, se nuk lën mapa. Tralla janë ato kafsh cilat deponojnë diçka. Rezervojnë diçka për gjatë një periudhe, për një dimër apo për një kohë caktuar. Dhe sa kafsh ka cilat nuk kanë risk pas veti. Allahu yerzuquha. Allahu është ai që jep atyre, furnizon. Wa iyyakum, po dhe juve. Ajete të shumta të cilat na flasin neve për riskun, cilat neve nuk duhet ndalim se nuk e kemi temën për risk sot. Neve folëm fillim se pse kërkohet për neve të shtohemi. Aja është, forca është aty. Shikoj, popujt më të fuqishëm botë sot ku i ke? A është Kina ana? Pa normal që Kina. A është Amerika ana? A Rusia ana jemi? Shikoni popujt e vegjël, shikoni popujt e mëdhaj. Gjitha aspektet janë, po flasim aspektet e dynjas, janë përpara. Prandaj edhe po i shohim neve gjëra të tilla, edhe patjetër duhet të tregojmë neve pse është arsyeja që neve zgjedhëm këtë temë. Arsyeja është se sipas regjistrimeve që po bëhen në Shqipëri, edhe tek ne jemi duke shkuar ka minusi. 7.7% në Shqipëri ka ma pak në krahasim me regjistrimin e kur e ka bërë Shqipëria më herët. Do të thonë rënje. Te ne, alat sakta nuk kanë dalë ato rezultate, por do të shohim neve ma të tjerë se vetëm se është parashikimet janë që është për te poshtë. Nuk është për përpjet. Do të thonë kjo është arsyeja që kemi zgjedhur neve, por a ka në Islam planifikim familjar? Kjo do ta brengos çdo kon. A ka në Islam planifikim familjar? Apo paushall ka jetën ta vazhdojmë? Mushe, ama shumë këtë dynjë mushe. Jo. Ulemaja kanë thënë planifikim familjar është që kur vjen evladi i parë, mos më shku me bë dytin mi hin në hak të parit. Se nëse mosh një tash, e tjetër mos një viti. Do të thotë ai do ta lë xhinin. Do të kujdesesh për tjetrin, po i hin hak. E 2 vjetëshi, është dietar që kanë thonë ata, e të tjerë, do të thonë që bëhet planifikim në ata që vetëm të kujdesen për fëmijët, mos më hin hak. Çaj le të zhvillohet si duhet. Për ndryshe, për asnjë aspekt tjetër, njeriu nuk bën planifikim. Dhe tjetra është kur ka ndonjë smundje gruaja, atëherë domethënë mjeku ja ndalon, edhe aty njeriu me çka ka evlat ndalet. Lusim Allahu xhalla shano që këtë umet të Muhamedit alayhi salatu wassalam ta përforcon. Neve do të kemi parasysh mësimet e Islamit, ato që tham neve në shtimin e popullsisë, po gjithashtu krahas asaj ta kemi edhe gjithmonë ndërmend atë siguritë Allahu xhalla shano, atë garancë që na ka dhënë se risku është në dorë të tij dhe për asgjë tjetër mos frigohemi, vetëm ajo është se a mund t'i dalim hak atyre në edukat. Këto gjithmonë ta kemi. Mirë, po i bëjmë, po i qesim dritë, pa do të mund t'i bëjmë edukat. Prandaj ne ta frikson kjo, e jo kur risku. Lusim Allahu xhalla shano të na bëjë për atyre të cilët i dëgjojmë fjalët dhe i ndjekim ato më të mirat. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu ghafurur rahim.